Rikthehet futbolli, rikthehet fair play. Rivalitet dhe përplasje interesante. Gola dhe movjol profesionale. Debate dhe diskutime nga specialistë dhe protagonistë të fushës. Tema e ditës dhe lidhje direkte. Të gjitha në një mbrëmje të vetme në programin më të ndjekur sportiv Fair Play, një emision nga gazetarja Enkeleda Zeko. Nga 3 qershori në orën 22 në Syri Televizion. Syri Televizion. Syri juaj.